Ju përshëndesim të ndëruar zonja dhe zotri nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Ndotja e mjedisit në zonën e Porto Romanos në Durrës ende mbetet një shqetësim për banorët atje. Pavarësisht të disiplinimit të një pjesë të mbetjeve të ishullzinës kimike, lëndët helmuese janë ende prezent kudo. Rrezikun që paraqesin mbetjet kimike shton edhe më tepër fakti se Porto Romano është shndëruar sot në një zonë të banuar. Depistimet e kryera kanë treguar se gjurmë të lëndëve kimike gjenden që nga ujrat nëntoksore të zonës e deri tek vetë njerëzit. Porto Romano shtrihet në veri perëndim të qytetit të Durrësit, rreth 6.5 kilometra larg tij. Ajo zonë ka qenë nga më të frekuentuarat nga pushuesit vendas, ndërkohë që plazhet e pastra të saj kanë qenë të preferuara edhe për peshkatarët dursak. Zona në fjalë ka në fakt 4 dekada që është përfshirë nga një ndotje shkallës së lartë, e shkaktuar nga ndërtimi i uzinës kimike në këtë zonë. Kjo ndotje vjen si pasojë e lëndës kimike Lindan, mbi 1500 tonë ardhur në fund të vitit 1974. Që gjendjet në përqindje shumë të larta në tokë, në ujrat sipërfaqësor, në ujin e pusit, në qumështin e lopëve, në gjakun e banorëve e të tjerë. Me gjithë disiplinimin e mbeturinave të ishullzinës kimike në Porto Romano, të njohura për dëmin ekologjik që kanë shkaktuar, sërish janë evidentuar burime të tjera të cilat shkaktojnë ndotjen e mjedisit. Zona më e madhe e cila vazhdon të shpërndajë në eter pluhurat mbytëse, vazhdon të jetë Porto Romano. Mbeturinat e ishkimike, se cila mbart ende lëndë helmuese kineze të viteve 1968-1974, mbeti një rrezik serios për shëndetin e banorve, por ende nuk ka asnjë plan për pastrimin e zonës. Edhe pse ishkimika në Porto Romano ka përfituar disa investime në zbatimin e projekteve çmilitarizuese nga kimikatet, zona vazhdon të jetë kancerogjene në një rreze jo të vogël, e cila edhe sot është e banueshme. Largimi ujrave të rreshjeve nga Durrësi në drejtim të detit varet plotësisht nga funksionimi hidrovorit në Porto Romano, por krahas pompave jetike për punën e hidrovorit është edhe rrjeti i kanaleve të cilat sjellin ujin e rreshjeve. Kanali kryesor ka kohë që nuk pastrohet dhe nuk thellohet. Të gjendja e tij jo vetëm që ndikon në rendimentin e largimit të ujrave, por mund të sjellë edhe dëmtimin e pompave që mund të shkaktojnë më pas deri edhe përmbytjen e gjithë zonës së ishkënetës. Stacioni i pompave në Porto Romano është vënë për herë të parë në punë në 6 qershor të vitit 1963. Fillimisht me 3 pompa italiane me kapacitet të përbashkët 9 metër kub ujë në sekondë, dhe më pas me 2 pompa hungareze me të njëjtin kapacitet. Hidrovori u ndërtua më së shumti për të kulluar e shkripëzuar 3500 hektar tokë të kënetës, ndërkohë që pasi u vu në funksionim, kujdesej për kullimin e 7000 hektar tokë. Duke parë se rreshit dhe prurjet në situata të caktuara ishin mbi kapacitetin përpunues të 5 pompave, ushtuan edhe 4 pompa të tjera, dhe të gjitha së bashku përballonin 24 metër kub ujë në sekondë, duke i dhënë zgjidhje përfundimtare dhe të prehshme frikës nga përmbytja. Aktualisht në stacionin e pompave në Porto Romano funksionojnë 7 pompa, të cilat janë 24 orë në gatishmëri. Stafi përbërë prej 8 elektropompista dhe 6 zgarista hasin vështirësi në punën që kryejnë, pasi që pompa të vijnë të gjitha në punë, duhen detyrimisht të furnizohen me 24 metër kub ujë në sekondë, ndryshe shkaktojnë avari të mëdha. Por ky funksion nuk ndodh kështu, pasi kanali ujrave të larta prej kohësh nuk thellohet dhe nuk pastrohet nga mbeturinat e shumta që hidhen brenda në të. Nëse këto kanale do të funksionojnë normalisht, stacioni i pompave largon ujin për 3 orë, në të kundërt mos funksionimi i tyre rrezikon përmbytje të kënetës. Nxënësit e gjimnazit të Gjergj Kastrioti Skënderbeu në Durrës të apasionuar pas gjuhës dhe kulturës frënge i kanë dhënë jetë një ekspozite dedikuar pranverës së frankofonisë. Një vend të veçantë në këtë ekspozitë zinin edhe personalitetet të artit shqiptar si Ismail Kadare apo Teti Papavrami, të cilët prej vitesh jetojnë dhe punojnë në Francë. Pranvera e frankofonisë është një aktivitet që zhvillohet njëkohësisht në shumë vende të botës. Pranvera e frankofonisë rikthehet në Durrës. Në kuadër të javës së frankofonisë, nxënësit e gjimnazit Gjergj Kastrioti Skënderbeu organizuan një ekspozitë të arteve pamore, në punimet të së cilës dalloheshin qartë pasioni, dëshira dhe talenti i tyre për të përfaqësuar sa më mirë në kuadër të këtij aktiviteti që zhvillohet paralelisht në shumë vende të botës. Sot ne po organizojmë një aktivitet në javën e frankofonisë, i cili zhvillohet çdo vit, gjithmonë në muajin mars.
Kjo është një aktivitet që organizohet nga ambasada franceze dhe baza kryesore janë në nxënësit e seksionit të gjuhësh, të seksionit të gjuhës frënge, e cila është instaluar në shkollën e mesme të Gjirë Kastrotit. Dhe ne kemi menduar një udhëtim kulturor, duke e filluar me të gjithë aktivitetet të cilat kanë organizuar klasat e seksionit dëgjuash. Kemi dhe këtu punimet e pikturën, të cilat janë nxënësit vetë të cilat kanë pikturuar, deri duke kaluar deri në mesjet, e cila është një, do më thënë, një pjesë e kopracit. Përveç kësaj, kemi mendu dhe një sfilat me veshje të riciklushme, duke dhënë mesazhin që të mbrojmë sa më shumë natyrën dhe mjedisin në të cilën jetojmë. Je suis très heureux du niveau des élèves francophones en Albanie. Është shumë e kënaqur nga niveli i frëngjishtës së nxënësve të seksionit dëgjuash të frankofonisë. Tout particulièrement ici à Durrës. Në veçanërisht këtu në Durrës. De l'amour des élèves pour la langue française. Të dashurisë nxënësve për gjuhën franke. De leur travail scolaire et extrascolaire. Për punën e tyre në shkollë dhe jashtë shkollës. Et de leur engagement pour cette semaine de la francophonie. Dhe për angazhimin e tyre për këtë javë të frankofonisë. Një vend të veçantë në këtë ekspozitë kishin zënë edhe personalitetet e artit shqiptar, si Ismail Kadare apo Tedi Paparvrami, të cilët prej shumë dekadash kontribojnë në jetën artistike dhe kulturore në Francë. Muaj mars njihet ndryshe edhe si muaj i frankofonisë, e në fillim të këtij muaji në Durrës, mbërritja dhe ambasadori i Republikës Franceze në Tiranë Bernard Fitusi, i cili u takua me nxënës e mësues të apasionuar pas gjuhës dhe kulturës franke. Muaj historisë dhe kulturës afroamerikane është ndalur edhe në Durrës me një aktivitet artistiku në qendër ishte muzika dhe krimtaria letrare e artistëve afroamerikan nga Shtetet e Bashkuara. Kryeveprat e letërsisë dhe muzikës botërore u interpretuan mjeshtërisht nga një grup artistësh të rinj nga kryeqyteti. Aktiviteti i zhvilluar nën kujdesin e ambasadës së Shteteve të Bashkuara në Tiranë u ndoq me interes nga artëdashës si Dursak. Nën tinguit e këngës së famshme Cry Baby të këngëtares Janis Joplin ka nisur mbrëmje artistike në nderë dhe respekt të muajit të historisë afroamerikane. Ky është një aktivitet i përmasave botërore i cili zhvillohet në shumë vende të globit për të promovuar artin e këngës dhe të poezisë. E veçantë e këtij aktiviteti ishte gërshetimi i kulturës afroamerikane me ato të talenteve të reja shqiptare. Nxënës të talentuar të kryeqytetit interpretuan dhe recituan në Durrës kryevepra artistike të poezisë të këngëve afroamerikane. Këta nxënës zhvilluan në vijë historike lëvizjen e të drejtave civile në Shtetet e Bashkuara. Përmes kësaj shfaqje me poezi dhe muzikë nga shkrimtare kompozitor afroamerikan, u interpretuan mjeshtërisht kryeveprat të muzikës blues, jazz dhe soul, të cilat vijojnë të jenë superhite pavarësisht shumë dekadave që kanë kaluar. Një vend të veçantë zuri në këtë aktivitet edhe shtektimi letrar i shkrimtarëve të famshëm afroamerikan si Lofton Hughes, Chelsea West, Maya Angelou e të tjerë. Qendra kulturore e fëmijëve në Durrës në përpjekje për të masivizuar pjesëmarrjen e fëmijëve në aktivitetet kulturore dhe sportive ka organizuar një spektakël ku ndërthurën bukur koreografia, kërcimi dhe përgatitja fizike. Në këtë aktivitet masiv morën pjesë 220 fëmijë të 22 shkollave të ndryshme nëntëvjeçare të qytetit të Durrësit. Zumba Show ishte aktiviteti kulturoro-sportiv organizuar nga sektori masiv pranë qendrës kulturore të fëmijëve Durrës me pjesëmarrjen e rreth 220 nxënësve dhe 22 mësuesve të edukimit fizik që përfaqësonin 22 shkolla nëntëvjeçare të Durrësit. Zumba Show, një shfaqje e rrjedhë ku ndërthuren mjaft bukur elementë të koreografisë, kërcimit latin dhe hip-hop me fitness. Lidhur me këtë aktivitet, Arjan Plaku, përgjegjës i sektorit masiv në qendrën kulturore të fëmijëve Durrës për Adrianet u shpreh.
Zumba Show është një lloj aktiviteti ku I shërben të gjithë pjesëmarrësve që ato të vendosin trupin e tyre në lëvizje për të larguar nga të gjitha këto kurset apo aktiviteti I tyre statik që janë që I pushton gjatë gjithë ditës. Të gjithë fëmijët sot u argëtuan, kanë mësuar 12 koreografi. Dhe gjithashtu vlen për të tekstuar edhe mësuesit që morën pjesë në këtë aktivitet e u trajnuan për t'ia mësuar më pas të gjithë nxënësve të shkollave nga ato vinë. Pjesëmarrja ishte mjaft e madhe, është një nga aktivitet I cili është organizuar nga qendra kulturore dhe sektori masiv, po ashtu vlen për të tekstuar edhe pjesëmarrja e shkollave cilët ishin në gatishmëri për një aktivitet të parë të këtij lloji në Durrës po ashtu edhe në të gjithë Shqipërinë. Zumba Show e lindur në vendet e Amerikës Qendrore diku mes viteve 80, shumë shpejt ky lloj aktiviteti muzikor dhe sportiv një herazi u bë modës edhe në kontinentin evropian, duke u kthyer ndër aktivitetet më argëtuese rinore. Do t'ju njohim me sport, ekipi ynë kombëtar I futbollit ka nisur zhvillimin e seancave stërvitore në prag të ndeshjes ndaj Armenisë, ndeshje kjo që do të luhet të dielën në Elbasan. Objekti I vetëm I kuqezimve për këtë ndeshje janë 3 pikët, pasi vetëm fitoria do ta mbante ekipin tonë në lojë për një renditje sa më të mirë në përfundim të ndeshjeve të grupit. Përballja ndaj Armenisë është e vlefshme për eliminatorët e kampionatit evropian të futbollit, I cili zhvillohet vitin e ardhshëm në Francë. Dy legjionarët Kuqezinj, Etrit Berisha dhe Ansia Golli kanë deklaruar se ndeshja ndaj Armenisë është shumë e rëndësishme për ecurinë e mëtejshme të skuadrës shqiptare. Ata kanë thënë se trajneri po përgatit me detaje manovrën mbrojtëse ndaj yllit të tyre Henrik Mekitarian, I cili është dhe pika e referimit të skuadrës armene. Berisha tha se nuk I trembet Armenisë dhe se skuadra do të jetë përgatitur për të marrë maksimumin nga ky takim. Edhe kjo ndeshje me siguri që e dim gjithë ekipi vlerat e kësaj ndeshje dhe do mundohemi që të japim maksimumin nga ana jonë dhe normalisht gjithat mundin që kemi bërë deri këtu nuk do e lejom që kjo ndeshje na shkojnë nga duar dhe me siguri që gjithë ekipi është I vetëdijshëm për rëndësinë dhe për ne është vetëm një rezultat që do të luajmë, pra vetëm fitore. Si që thash, për ne do tjetë ndeshë mjaft e vështirë, mirë po jam I sigurt dhe gjithë grupi që me këndeshë pra do dalim edhe më lartë në klasifikimin tonë dhe mendoj që në fundi do ja dalim me gjithë grupin që të korim një fitore aqë rëndësishme për neve. Ndërsa për Ansia Gollin, yllin e kampionatit Azeri, I cili mbron ngjyrat e Karabakut, ndeshja e Kuqezinjve kundër Armenisë merr emocionet veçanta. Në një farë mënyrë tifozët Azeri janë shqiptarizuar, kjo dhe për cilësitë e larta që ka shfaqur Agolli me ngjyrat e Karabak. Ai është shprehur se Kuqezinjve nuk do t'i mungojë edhe mbështetja e tifozëve në Azerbajxhanin e largët, sidomos e tifozëve të Karabakut, të cilët I kanë kërkuar Agollit fitoren në takimin e fundjavës. Atmosfera është mjaft e mirë, sidomos mbas këtyre ndeshjeve fundit që kemi luajtur. Grupi ka marrë një formë mjaft mirë. Jemi të qetë. Mund ta shihni edhe vetë nga ambienti, domethënë që po e përgatisim këtë ndeshje me mjaft qetësi, si më thonë. Edhe çdo gjë është në rrugën e durë. Besoj se deri të dielën do kemi kohë për ta përgatitur në mënyrën tonë më të mirë. Pavarësisht se kjo është një ndeshje, si më thonë, është kundështari jonë direkt, edhe për ne nuk është vetëm 3 pikë, por është 6 pikë në qofë se arim të fitem. Ato e ndjenë shumë edhe këte ndeshje që lujmë ne me Armeninë, është njësoj si kur lujmë në Azerbajxhani, për ato sepse unë përfaqësoj, sidomos ato të klubit tim, Karabak, është një mini derbi edhe për mu kërë. Kërë që me shakam kam thënë që në qofë se nuk fitoni, mos u këthe mrapsë. Në shaka, gjithmonë. Pra, që si duke në mbështetës edhe në Azerbajxhan? Po, këta ndeshe dhe se se kemi mbështetës edhe nga ekipi, nga vendi që më përfajsoj atim. Ajo që ka vlenë të nënvizohet është fakti se trajneri italian De Biasi kërkon me gjdo kusht të ullë eufori në grup, e cila gjithnjë ka qenë një faktor kundër jetësurisë e Kuqezinjve. Edhe më parë, trajneri italian ka deklaruar se objektiv mbeten 3 pikët,
por për të arritur deri aty skuadra duhet të jap maksimumin. Krerët e komuniteteve katolike të vendeve të Europës u mblodhën sot në Tiranë për një takim përgatitor të samitit botëror të paqes që do të mbahet në vendin tonë në muajin shtator. Në fjalën e tij për shëndetse, kryeministri Edi Rama tha se vendi ynë edhe një herë është të ftuar të jetë shembulli i bashkëjetesës dhe vëllazërisë fetare. Duke sjellë në mend fjalët e Papa Francesku gjatë vizitës së tij në Tiranë, Rama theksoi se në Shqipëri kemi dëshminë diçkaje që tekalon paqen dhe tolerancën, përvojën e të qenurit pandashmërisht të bashk. Apostulli Paul, të cilin me drejt im Zot Noli e quen dhe ungjillor të shqiptarve, e përkufizon kështu fjallën e frymzuar. Fjalla e shpirtit është e gjallë dhe përmbushse, më e mprehtë se një shpatë me dyte. Ajo përshkon deri në thellësinë e dasive brenda njeriut, duke gjykuar ndjenjat dhe mejtimet e zemrës. Si e tillë, moshtinë edhe fjala që Papa Francesku aq paharrueshëm e shqiptoi gjatë dhe pas vizitës tij në Tiranë. Në Shqipëri kemi dëshminë e diçkaje që te kalon tolerancën dhe bashkëtesën. Në Shqipëri kemi përvojën e vëllazërisë fetare, përvojën e të qenurit pandashmërisht së bashku. Ndoshta një fjalë e tillë është e thjeshtë në të artikuluar dhe në të kuptuar nga gjithkush. E thënë nga një rregulltar jezuit, për më tepër i peshkë i Romës, ajo mbart një vlerë dëshmie të përhershme në shërbim të çka në latinisht quhet communio dhe në shqip gjendet me trajtën e moçme liturgjike kungim apo kunga. Urdhat rregulltar katolik dhe Shqipëria kanë një të përbashkët unike. Për ta, në gjirin e tyre, me zbive të tyre, fjala communio, kungim, gjallon nga gjesti kuptim plot i ndarjes bukës dhe verës, realitet shugurus për besimtarin dhe simbol vlazrie dhe miqësie për mbar shqiptarin, për të shpërhapur dhe rezatuar në një përmas bashkëtese që nuk një kufi. Ndonë se e panjohur, Shqipëria, tokë kontrastesh, ka qënë që në kryet herës një luat pjellor për kultivimin e kungimit, si filozofie shkoqur bashkëtese dhe vlazrimi. Pavarësisht alarmit të dhënë, deri tani nuk është marrë asnjë masë për të mbrojtur pyjet me pishat të zonës së Matit nga dëmtimi që sjellin sëmundjet apo insektet. Sëmundja vdekje prurëse e pishave, e njohur ndryshe si procesionaria, është konstatuar gjërësisht në pyjet e Matit që zënë një sipërfaqe prej më shumë se 4600 hektar. Ndërkohë, ndërhyrja e Ministrisë së Mjedisit është kufizuar në vetëm 250 hektar, një sipërfaqe kjo shumë e vogël dhe pamjaftueshme për të shmangur dëmtimin e plotë të pyjeve. Sëmundja që prek pishat e njohur si procesionaria është kthyer vërtet në një problem shumë të madh për masivet pyjore me këtë drunë në të gjithë vendin. Ndonë se pak javë më parë nisi zbatimi një projekti për 250 hektar pyje në të gjithë qarkun e Dibrës, që do të pastroheshin nga procesionaria, si përfaqja totale është qindra herë më e madhe. Kështu të njëjtin fat ka patur edhe masivi pyjor me pisha në komunën Komsi. Insekti që ndryshon formë gjatë procesi zhvillimor të ti, ka dëmtuar shumë pishat, duke i tharë degët e reja. Por tashmë për të, mund të thuhet se është vonë për të luftuar pasi qeset janë qarë dhe krimbat janë drejtuar tokës. Njëri nga banorët e komunës Komsi, Gani Ahmeti, i cili banon edhe pranë masivit me pisha, thot se nuk ka pritur ndërhyrje në shtetit, por është përballur vetë në luftë me procesionaren, e megjithatë sipas tij kjo nuk mjafton pasi pishat po dëmtohen çdo ditë më shumë.
Masivi I pishave është bën një pyll shumë I bukur dhe është I domosdoshëm për gjithë fshatin e kësaj zone. Por procesarja që ka ra po I shkatron çdo ditë. Dhe kemi parë në lajme që është dhënë një farë fondi për komunën, për prefekturën e Tibrës. Mi po deri sot të s'ka vudur askush. Është domosdoshme ndërhyrja, pavarësisht se është pak vonë, po prapë se prapë me këtë kohë të ngrohtë që po manë, ajo do të shkatëroj totalisht. Në rrethin e matit janë në total rreth 4600 hektar pyje pishe, të cilat janë pothuajse të gjitha të prekura nga procesionarja. Këshilli Bashkiak I Elbasanit ka zhvilluar mbledhjen e tij të radhës, ku janë diskutuar një numër projekt vendimesh. Mbledhja ka kaluar pa shumë debat dhe pjesa më e madhe e projekt vendimeve është miratuar me konsensus. Mazhranca e majt ka hasur në kundërshtimin e këshilltarëve të djathtë vetëm në një pikë të rendit të ditës, I cili kishte të bënte me dhënien e titullit qytetar nderi. U zhvillua këtë të premte mbledhje radhës e Këshillit Bashkiak, takimi u ndal në trajtimin e rendit të ditës, ndërsa këshilltarët paraqitën pikëvështrimin e tyre rreth temave që morën trajtim. Kryesisht ankimi ishte I qetë, pasi temat e diskutuara ishin të tilla, vetëm për këtë muaj dy familjeve, të cilat gëzojnë statuse të ndryshme. Krye Komisionit Ekonomisë Albert Shopi përcolli dhe detajet mbi këtë pikë të rendit të ditës, e cila mori konsensusin e anëtarëve të tjerë. 2262 familje janë për të miratuar për dhimbje ekonomike sipas ligjit fuqik. I propozoj Këshillit Bashkiak, po kështu edhe për pikën 2, 1-1 dhe 1-2 dhe 1-3. Ato e tjoni invalid, tetraplegjik, paraplegjik, invalid, të katër materiale janë për të miratuar në Këshillit Bashkiak, dhe unë I propozoj që Këshillit Bashkiak I miratuar. Ndërkaq këshilltari I majt, Gësim Hoxha, referoi rinovimin e kontratës së qiras, lidhur ndërmjet bashkisë Elbasan dhe 5 familjeve përfituese, ku në zbatim të këtij programi në bashkinë Elbasan, janë ndërtuar 4 pallate në të cilat janë strehuar 96 familje, proces I cili ka përfunduar në fund të vitit 2012. Një nga pikat e cila hasi më së shumti në diskutim është ajo e komisionit që propozon nderimin e figurave. I fundit propozoi dhënien e titullit qytetar nderi gazetares me origjinë nga Elbasani, Megina Erllati, e cila prej disa vitesh jep kontributin e saj në një emision radiofonik në Gjakov. Komisioni propozoi nderimin e saj për kontributin e dhënë kryesisht pas luftës në Kosovë. Mirë po kjo gjë, hasi dhe në kundërshtin e këshilltarëve, kryesisht të djathtëve të cilët e gjykuan pa fen nderimin e një figure që nuk ka kontribuar për qytetin. Pavarësisht kundërshtive, më shumicë votash në fund Këshilli Bashkiak I qytetit votoi dhënien e titullit qytetar nderi gazetares Megina Erllati. Ajo vlerësua jo vetëm për kontributin e saj në gazetari, por edhe më gjërë. Ndërsa më së shumti, u vlerësua angazhimi I saj si grua në drejtim të përkrajës dhe mbështetjes së figurës së femrës shqiptare. Kalojmë tashmë te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni I rajonit të Puljas në Itali. Autoritetet në qytetin e Barit kanë nisur hetimet për të zbardhur vdekjen aksidentale të një sportisti I cili humbi jetën në det fare pranë qendrës sportive universitare. Sportisti, një amator I kanotazhit, sapo kishte hyrë në det dhe sipas të gjitha gjasave dallgët e kanë përplasur pas bankinës duke I shkaktuar plak të rënda në kokë. Hetimet janë përqendruar tek ndihma e shpejtë për të parë nëse ajo ishte dhënë në kohë apo jo. Nikola Mangelardi, një amator I kanotazhit, ka humbur jetën në mënyrë aksidentale në Bari duke sjellë si habinë të gjithëve, ashtu edhe hapin e një procesi hetimor mbi atë që ka ndodhur. 55-vjeçari Nikola Mangelardi, bashkë me kanoën e tij dhe shoqëruesin Lilo Panculo, sapo kishin dalë nga qendra sportive universitare e Barit dhe ishin drejtuar detit. Ata ishin duke u stërvitur për një garë që do të zhvillohej pas disa javësh në Londër. Por fati nuk ishte me ta. Në det, në momentin që ata kanë hyrë për të stërvitur, nuk ishte patur njerëj dhe dëshmitarët okular mungojnë, por sipas gjitha gjasave, një dallgë I ka kapur krejt pa përgatitur sportistët. Mangelardi dhe Panculo janë përplasur pas bankinës,
që të dy kanë marrë plagë në kokë, por për Mangjelardin, përplasja ka qenë fatale. Shoku I tij nuk ka qenë në gjendje t'i ofrojë atij ndihmën e nevojshme, pasi edhe vetë ishte pa ndjenja. Ndërkohë kur në vend kanë mbërritur ambulanca, ka qenë shumë vonë. Nikola Mangjelardi kishte ndërruar jetë, ndërsa shoku I tij ishte në koma. Ky I fundit gjendet në spital, por mjekët janë shprehur se ai ende nuk mand mend asgjë nga ngjarja. Hetimet janë përqendruar në pistën e neglizhencës për të dhënë në kohë ndihmën e parë mjekësore. Qendra sportive universitare e Barit është prej ditësh në zi të plot, ndërsa është duke ofruar gjithë asistencën e nevojshme për përmbylljen e hetimeve. Rrëzimi I avionit gjerman në Alpet e Francës mund të jetë vepër e ndonjë sulmi terrorist, sipas hetimeve të deritanishme, të cilat ende nuk janë zyrtare. Kjo mund të jetë njëra nga pistat e cila mund të ketë shkaktuar vdekjen 150 personave që po fluturonin nga Barcelona për në Düsseldorf. Një tjetër pistë mund të jetë edhe ajo e një defekti teknik të avionit, pasi që para se të nisë, ja I kishte pasur probleme dhe ishte deklaruar jo I gatshëm për të fluturuar. Pista e një sulmi terrorist edhe pse fillimisht e përjashtuar tani duket se është rikthyer në loj, ajo që mund të ketë shkaktuar aksidentin e rënd ajror në Alpet franceze një ditë më parë. Të gjithë personat që ndodheshin në avion, 150 vetë humbën jetën pas rrëzimit të avionit të kompanisë Germanwings. Hetimet për të përcaktuar shkaqet e vërteta nisën që ditën e djeshme, ku një ndër pistat kryesore duket se është ajo e një sulmi terrorist. Mundësia e një sulmi me bombë, ku avioni të ketë shpërthyer në ajër, ka pak gjasa të jetë e vërtet, pasi në këtë rast mbetjet do të ishin shpërndar në një hapësirë më të madhe se sa janë zbuluar deri më tani. Por me gjetjen e kutisë së zezë, autoritetet që po hetojnë kanë ngritur dyshime se në bord mund të ketë pasur një ose më shumë persona që nuk duhet të ishin aty. Sipas të dhënave, zbritja e avionit nga momenti që humbi kontaktet e deri në momentin e përplasjes me shpatin e malit ka qenë konstante, që me shumë mundësi do të thotë se është përdorur piloti automatik. Ajo që ngre dyshime është mungesa e kontaktit me tokën për ato 8 minuta si mos lëshimi I kodit të emergjencës. Një tjetër pistë hetimeve është edhe defekti teknik I avionit. Vetëm 24 orë para se të niste udhëtimin nga Barcelona për në Düsseldorf, mjeti kishte pasur probleme teknike dhe ishte deklaruar jo gati për fluturim. Ky zbulim vendos në pozitë vështirë kompaninë Germanwings, që tani duhet të shpjegoj pse avioni u lejua të fluturonte. Kompania Dega Low Cost e gigantit Gjerman Lufthansa, që muajt e fundit është përballur me grevën e pilotëve për kushte më të mira pune dhe për pension të parakoshëm, është detyruar të anulloj disa fluturime për shkak se pilotët kanë refuzuar të punojnë për arsye sigurie. Avioni rrëzuar model Airbus 320 është përfshirë në 12 aksidente në 15 vitet e fundit. Dy prej tyre, incidenti djeshëm dhe I dhjetorit, ku avioni Air Asia u rrëzua në Indonezi, janë nën hetim. Ndërsa nga 10 incidentet e tjerë, 8 janë vërtetuar se ka ndodhur për gabime njerëzore. Vjen të përshkazohet ndjeshëm kriza në Jemen, rebelët e komunitetit shit Huthi kanë pushtuar bazën më të madhe ajrore në vend. Sipas raportimeve që vijnë nga Jemeni, rebelët Huthi të mbështetur edhe nga njësitë ushtarake aleate u kanë marrë forcave besnike të presidentit Mansur Hadi bazën Al-Anad pranë qytetit port të Adenit. Prej disa muajsh Jemeni është përfshirë nga përplasjet e armatosura mes komunitetit suni dhe ati shit, duke shkaktuar edhe 10 viktima. Rebelët Huthi kanë pushtuar bazën më të madhe ajrore në Jemen duke e thelluar krizën në këtë vend. Sipas raportimeve nga BBC, grupi rebel Huthi I mbështetur nga njësitë ushtarake aleate u kanë marrë forcave besnike të presidentit Mansur Hadi bazën më të madhe ajrore të Jemenit. Kanale televizive të rebelëve thonë se ata kanë marrë kontrollin e bazës Al-Anad pranë qytetit portual Aden në orët e para të sëmërkurës. Ndërkaq këshilltarët ushtarake europian dhe amerikan ishin evakuar për lehtësi javën e shkuar. Rebelët morën kontrollin e plotë të kryeqytetit. E ndërkohë, pak ditë më parë, lidhur me situatën në Jemen, Këshilli I Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara ka kërkuar një mbledhje urgjente. Ajo është kërkuar nga presidenti I Jemenas Mansur Hadi, I cili u detyrua të zhvendoset në portin jugor të qytetit Aden në shkurt pas marrjes së kontrollit të kryeqytetit Sana nga militantët e lëvizjes Huthi. Në një letër drejtuar Këshillit të Sigurimit, presidenti Hadi I bëri thirrje Këshillit që të ndërmarrë veprime konkrete kundër, siç e quan ai, grushtit të shtetit të ndërmarrë
marrë nga lëvizja Huthi. Jemeni ka qenë i përfshirë nga trazira që nga kryengritjet popullore në vitin 2011, të cilat e detyruan presidentin Ali Abdullah Saleh të jap dorëheqjen pas një qëndrimi të gjatë në pushtet. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Për më tepër, ju mund t'i drejtoheni dhe faqes sonë në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052-901-224. Faleminderit që na ndoqët, bashkë mirupafshim në edicionet e ardhshme.